Valtrin Allati vjen me ristalin kushtrimi. Kushtrimi, zoni vëllëzër, e se dini, se dhe u pënathë re, zoni në këm dhe i musërini, ku shë do kumbine vetë, sa më lartë zarin të qoni, me një zësi një rufej, or me të priturë më si leshoni, pa i përgjokur për atë dhej, a ka më ndërë se të jemi dëshmur, a ka më ndërë se të vim në altar, që ndërë kur valvitet të amurin me shqipojnë, andaj lëftë për bashkim këmë të mërë.